50 hektar tokë në Gjorovol dhe 100 hektar të tjera në Skrapar do të pullëzohen së shpejti në kuadër të sezonit të pullëzimit. Ky fakt u bë i ditur nga ministri i Mjedisit Lefter Koka gjatë një vizite në Gjorovol, i shoqëruar dhe nga kreu i kuvendit Ilir Meta dhe ministri i drejtësisë Nasip Naço. Do të jenë rreth 50 hektar që do të mbidhen në këtë vit. Duke i lënë rrugë brendamasit vitit 2015, kemi mundësuar mbjellën rreth 100 hektarëve. Ata vizituan fillimisht gjimnazin e qytetit, ku inspektuan rekonstruksionin e godinës, si dhe sistemin e ri të ngrohjes. Kreu i kuvendit Ilir Meta bashkëbisedoi me nxënësit dhe i ftoi të rinj të marrin pjesë në aksionin për pyllëzimin dhe ruajtjen e mjedisit. Të vazhdojmë të kujdesemi për mjedisin, të vazhdojmë të mbjellim pen, të ruajmë ato nga të gjithë ata të cilët jo vetëm nuk kanë kulturën e duhur, por njëkohësisht kanë edhe interesa faqshkurtra për të abuzuar, për të dëmtuar. Mjaft është dëmtuar mjedisin në Shqipëri, edhe në kohën e komunizmit, edhe në kohën e tranzicionit. Tani kërkohet një kulturë tjetër, kërkohet një ndërgjegjësim tjetër dhe unë i ftoj të gjithë qytetarët, të gjithë banorët të bëjmë pjesë e këtij aksioni dhe në radhë të parë ftoj të rinjt edhe të reja të Gjorovolit, Skraparit dhe në gjithë Shqipërinë që të bëjnë promotor. Më pas dy ministrat dhe krye parlamentari Meta ecën në përshëtetorën e qytetit për të ndalur pranë Pallatit të Kulturës, ku së bashku me gjimnazistët mbollën dhe fidan të rinj.